gjuha e milingonave. Shkencëtarët kanë zbuluar kohët e fundit se milingonat komunikojnë duke dërguar frekuenca tingullore. Ato e përdorin këtë gjuhë për të alarmuar, për të paralajmëruar dhe për të vënë në lëvizje milingonat e tjera për ndonjë rrezik. Është mahnitëse. Kurani i shenjtë e ka përmendur këtë fakt shkencor 14 shekuj më parë. Allahu thot në Kuranin e shenjtë: "Më në fund kur arritëm në luginën e milingonave, një milingon tha: O milingona, hyni në vendet tuaja, që Sulejmani dhe ushtria e tij të mos ju shtypin, nga që nuk e dinë."